Çështjet e sigurisë në pjesën veriore të territorit kosovar të banuar me shumicë serbe kanë kufizuar aftësinë e qeverisë së Kosovës për ta shtrirë autoritetin në këtë zonë. Ka zbuluar raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit DASH për vitin 2022, derisa janë spikatur dhe praktikat e Rusisë në drejtim të nxitjes dhe tensionimit të situatës. Veçmas çështjet e sigurisë dhe paqëndrueshmëria politike në veri të Kosovës vazhduan të kufizojnë aftësinë e qeverisë së Kosovës për të konfirmuar autoritetin e saj në atë rajon. Ka zbuluar raporti periodik mbi terrorizmin, ndërsa është përmendur bashkëpunimi ndërmjet policisë së Kosovës, KFOR-i dhe ULEKS-i për një mjedis të sigurt dhe forcimin e sundimit të ligjit. Që nga pushteti i plotë i Ukrainës nga Rusia, ambasada në Prishtinë ka vërejtur një rritje të dezinformimit rus dhe ka vlerësuar se është nxitës gjithnjëmi i pranishëm i të menduarit të dhunshëm, ekstremist, polarizimit ndëretnik që kontribon në tensionet ndëretnike në veri të Kosovës, ka zbuluar raporti Dashit i publikuar ishtas. Në raportin e Dashit janë veçuar zhvillimet e vitit 2022, ku në pjesën veriore të Kosovës ka pasur ngritje të tensioneve, posaçërisht në prill dhe dhjetor, ndërsa krahas situatës në veri, ndër aty të tjera përmendet dhe rreziku që paraqesin organizata terroriste me orientim politik, etnonacionalist ose fetar për qytetarët e Kosovës brenda dhe jashtë vendit. Prokuroria e posaçme antikorrupsion ka shpallur pretendën për ish-kryebashkiakun e Bulqisës Lefteralla për të cilin kërkon 3.6 vite burg, me aplikim të gjykimit të shkurtuar për Allan Beten 2.4 vite burg. S'pa kërkon ndërkaq 4 vite jeshilërie për Erion Isakun dhe Rasim Dacin, 3 vite burg për Enkelejda Leshin, 2.3 vite burg për Aqif Koneshën, nga 2 vite burg për Rubin Kolën, Arsen Gjokun, Kujtim Zogun e Leonard Dacin, si dhe 1.9 vite burg për Dali Gazidejdin. Nda Lefteralës rëndon akuza shkelje e barazisë së pjesëmarrëve në tendera apo ankande publike dhe shpërdorimit të tyre, ndërkohë për penale shkelje e barazisë së pjesëmarrëve në tendera apo ankande publike rëndojnë ndaj Ekelit Alleshit, Rubin Kolës, Arsen Gjokos, Leonard Dacit, Kujtim Zogut dhe Denis Zollit. Erion Isaku akuzohet për korrupsion pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike. Për falsifikimin e dokumentave kanë bashkëpunuar Rasim Dacu, Aqif Konesha, Ana Nishaku, Dali Gazidedja dhe Kastriot Ibrahimaj. S'pa ka provuar se Alla dhe nëmpusit e tjerë të bashkisë Bulqis kanë abuzuar me tenderi ndërtimi i rjetit furnizimi dhe rjetit shpëndarës ujësielsi dhe ndërtimi i rjetit të kuz. Lajqe e vjetër qytetit Bulqis, bashkia Bulqis, tenderi kap të vlerën e 322.439.000 lek. Tre subjekte në qytetin e Beratit, Shkodrës dhe Vlorës janë ndëshkuar me gjopa për mosplotësim të kërkesave ligjore. Mësuesin kanë kontrollet e kryer në qarqet Berat, Vlorë dhe Shkodër. Ja konstatuar në tre subjekte me ngjyrë aktiviteti njësi tregtimi të produkteve ushqimore, market dhe njësi prodhimi dhe shpërndarje të qumshtit dhe nën produkteve të tij, mangësinë në sistemin e gjurmueshmërisë, mangësinë etiketim, mosplotësinë të detyrave të lënda dhe produkte me afat të kaluar përdorimi. Për këto shkelje të evidentuara, trupat inspektuese kanë marrë masat administrative me gjop në vlerën e 5.100.000 lekëve. Kanë kryer bllokimin e 35 produkteve të ndryshme ushqimore të pasigurta për konsum, me destinacion as zgjasimin e tyre dhe 59 kg produkte të ndryshme ushqimore deri në plotësimin e mangësive në etiketim. Këtë prakfesë shfund viti AKU-ja ka intensifikuar kudo kontrollet për garantimin e sigurisë ushqimore.